Abrahami ra me fytyrë përle dhe Hyji i tha, Ja, marrëveshja ime me ty, do të bëhesh trungu i popujve të shumtë. Nuk do të kesh më emrin Abram, por emri yt do të jetë Abraham, sepse të bëra babë të shumë kombeve. Do të bëj të shtohesh shumë tesve shumë. Prej teje do të bëj të rrjedhin popujt dhe prej teje do të lindin mbretër. Do të bëj besëlidhje me ty ndërmjet meje e teje dhe pas teje me brezni që do të rrjedhin prej teje. Kjo besëlidhje e përhershme mua do të më bëjë Hyjin tënd dhe Hyjin e pasardhësve të tu pas teje. Ty dhe pasardhësve të tu pas teje do t'ua jap tokën e çojeve të tua, mbarë dheun e Kanaanit pronë të përhershme, dhe unë do të jem Hyji i tyre. Hyji i tha përsëri Abrahamit, Ti duhet ta ruash besëlidhjen time, po ashtu edhe pasardhësit e tu brez pas brezit.